Sigur ishë edhe pak humor duhet fund faleminderit Briseda edhe për sensin e humorit, por situata është tepër tragjike në drejtim të shkatrimit të shtetit ligjor dhe të interesit publik, pasi kryetari bashkisë dihet që ka angazhuar jo vetëm bashkin, por edhe të gjithë qarkun duke shkelur ligjin dhe jashtë çdo kompetence në një borxh dhe në detyrim të tillë, sepse këto nuk janë parat e bashkisë, por janë parat e qytetarëve të Tiranës, të cilat jo vetëm nuk shkojnë për një investim përkundrazi, të cilat shkojnë tek kompania M, e cila në fakt duhet sjelli lekët tu për të investuar duhet për të investuar për inceneratorin që nuk ekziston, dhe shumë me rënd që këto kompani kanë vendosur peng pronat publike në banka dhe i përgëzoi bankat, të cilat janë sjellë në mënyrë tepër korrekte dhe duhet të vazhdojnë të përmbushin detyrimet e tyre në mënyrë që t'i mbajnë bankat dhe sistemin bankar jashtë skandalit në fjalë dhe jashtë gjithë skandalet të kësaj qeverie, që të mos tronditet besimi i qytetarëve, i investitorëve te sistemi bankar. Pra, është e qartë se si i gjithë shteti është vënë në dispozicion të aferës së shekullit, të aferës së djegësave. Dhe nëse sot treguam se si këto lek, në vend që të vinë lekët nga Holanda këtu, nga kompania M, të investojnë këtu, shkojnë lekët e qytetarëve të Tiranës edhe të Shqipërisë, shkojnë në Holandë. Jo vetëm kaq, po shkojnë edhe në vende tjera, pasi do të kemi për para jush dhe shumë fakte të tjera të rënda. Ndërkohë, ekipi këtu që ka bërë një punë të shkëlqyer prej kosh, së bashku me ish-kryetaren e LSI-së dhe deputeten e Partisë Lirisë, zonja Monika Krymadhi, edhe me të gjithë ekspertët, së bashku edhe me koordinatoren, zonjën Briseda Shea dhe ekipin që po punon, do të paraqesin të gjitha këto veprime, gjitha këto akte bazuar mbi dokumenta, gjithmonë të vërteta, pranë SPAK-ut dhe institucioneve të drejtësisë, ndërkohë që jemi të sigurt që gjykatësi më i mirë do të jetë populli i Tiranës dhe populli i Shqipërisë, që është jo vetëm i grabituri, jo vetëm më i shpërdoruari, po edhe më i fyeri nga gjithë këvërmintari kaq kriminale dhe brutale kundër interesit publik. Mariklen Kume nga Gazeta Panorama. Më herët ish LSI-a ka denoncuar që kompanitë e inceneratorëve kanë marrë edhe punë të tjera publike. E dim neve nëse këto kredi që janë marrë me kolateral pronat e inceneratorëve vendin janë përdorur për investime në inceneratorët apo për punët e tjera publike që kanë marrë? Dhe e dyta, kemi faturat të tjera që vërtetojnë në një kohë kur ka probleme në shlyerjen e kredit, kësteve të kredis, transakcionet bënë sërish jashtë vendit, qohen parat jashtë Shqipërisë? Në fakt, pjesa e dërgimit parave jashtë vendit ka vazhduar dhe vazhdon. Sigurisht ne kemi dokumentacion, i cili, por unë kam thënë edhe më përpara që ne nga volumi shumë i madh i dokumentacionit, dhe me thënë drejtën edhe këto ditë kanë ardhur edhe më, tek ne po vinë edhe ish staf i inceneratorëve që po bëjnë denoncime, si dhe kanjone janë mbyllur dhe janë kthyer në sheshe dhe kanjonet e asaj zone, të cilat ne po i verifikojmë. Këto parat që janë marrë për kredi nuk kanë shkuar për investim. Ne shumë shpejt, diku nga ditët e para të shtatorit, besoj do kemi të plot materialin me dokumentat zyrtare të kompanisë se sa është investimi real,
dhe të bëjmë publike sa janë parat e marra nga buxheti shtetit, sa janë parat e marra nga privati, sa janë kredit në për banka dhe sa është vlera reale e investimit. Ju garantoj që është zero lek investim nga kompania MM në Shqipëri deri më sot. Do bëhen publike të njëjtat problematika që ka Fieri, se është një situatë edhe më e rëndë në Fier, se nuk koncesioni nuk merret as në dorëzim ende. A pas hapi do bëhen publike sa për punët e tjera publike, as ato nuk kanë lidhje fare me këtë, po janë kontrata thjesht në momentet caktuara kanë përdorur këtë kompani për të marrë garancira për disa investime që janë jashtë Shqipërisë dhe në rajon, të cilat po verifikojmë. Jeni të sigurt që kur ka nisur denoncimi i kësaj afere edhe nga ish lëvizja socialiste për integrim dhe sot partia e Lirisë edhe nga unë si president i Republikës që përpara zgjedhjeve të 25 prillit ne kemi dalë gjithmonë vetëm me fakte, vetëm me dokumenta zyrtar, vetëm me firma, vetëm me numra llogarie. Hetimet kanë ecur me hapin e breshkës, ndërkohë që vjedhja vazhdon me vrapin e kangurit. Kështu që ne jemi duke bërë punë shumë të dokumentuar, është një hetim jashtëzakonshëm, i cili natyrisht kërkon në kohën e vetë në çdo aspekt, po mendoj që gjithë këto faktet që u dhanë sot është e rëndësishme dhe për ju dhe për opinionin dhe për qytetarët që të përqendrohen aty, sepse kjo është një ngjarje që ndodh vazhdimisht, fakte të reja që dalin nga ajo që ka ndodhur deri tani dhe nga ajo që po ndodh në çdo moment që rëndon shumë pozitën e të gjithë të grupit të strukturuar kriminal me në krye kryeministrin aktual. Edhe një herë lutem. Cila është skelja ligjore që mund të ketë bërë nëse ka Ministria e Infrastrukturës e cila jep dakordsin për të lënë kolateral pronën dhe e Bashkisë së Tiranës e cila konfirmon se do bëjmë pagesat në atë bankë ku merret kredia. Të shpjegoj, Ministria ka një detyrë dhe unë shpjegova edhe në konferencën e kaluar ku nxorëm edhe që në fillim fare në nenin 1.1 të kontratës ka për detyrë të ngrejë një grup që quhet njësia zbatimit të projektit. Dhe ajo strukturë duhet ka vetëm një detyrë të kontrollojë nëse koncesionari zbaton kontratën. Është kontrata, janë anekset, çdo vit është e përcaktuar shuma që ata duhet të investojnë me paratë e tyre dhe ose një pjesë të fitimit që nxjerr kompania në Shqipëri. Dhe ajo njësi e drejtuar nga zonja Balluku dhe nga zoti Erjon Veliaj, se kanë tre punonjës zonja Balluku dhe dy punonjës zoti Veliaj, pavarësisht se në momentet caktuara do shikoni edhe sa humor me ata që bëjnë shkresa me njëri tjetrin, një kryetarin merr ti, jo kryetarin ta marrun, se këto do i kemi për ditët në vijim për ata dy dhe seriozitetin atyre të dyve, ata kanë lejuar që të kryen të gjitha këto transakcione. Ata kanë lejuar që kompania të blej toka, të shesi toka, që ta marrin punonjësin, ta bëj milioner, ta bëj milioner në Malt, ta bëj milioner në Malzi. Kanë lejuar që parat të shkojnë jashtë dhe s'kan monitoruar kontratën. Osman Stafa, News 24. Zoti Meta, ju that pak më herët që do të jetë populli ai i cili do të jetë gjykatësi më i drejtë kësaj afere korruptive. A do të thotë kjo që besimi juaj tek SPAK nuk është në sa i përket hetimit kësaj tik procesi, pra të kësaj afere korruptive dhe kur ky popull do fillojë të sillet si gjykatës? Mendoj se populli është tradhuar në të kaluarën edhe s'ka mundur dot të bëj detyrën e tij kur nuk funksionon edhe drejtësia. Për arsye se është tradhuar nga ish leadershipi opozitës, i cili gjithashtu mban përgjegjësinë për bojkotin e reformës drejtësi, që ishte tërësisht një marrëveshje për t'ia lehtësuar Edi Ramës kapjen e gjithë sistemit. Tani është e qartë që Edi Rama
kërkon të mbrohet nga kjo aferë të mërshme, ku a ishi përfshirë 100% kokë e këmpë, duke i vendosur poplit për para drejtsin. Ne i shpresojmë që drejtsia nuk ka si arsyet për plaset me poplin, se këto janë parate poplit që vidhen, që janë vjedhur dhe vidhen në mënyrë të palishme, që nuk investohen, por që dërgohen të kompania më matje dhe në vëndet tjera. Ndërkohë që personat që kanë firmosur e din shumë mirë se çfarë duhet bëjnë ata dhe gjithë tjerët. Minimumi shpërdorimi detyrës, që është akuza më e lehtë dhe më e papërfitshme, por këtu nuk kemi të bëjmë asme shpërdorim detyre, këtu është e qartë që nuk kemi të bëjmë asme përgjegjësi individuale të njërit apo tjetrit, këtu ne kemi të bëjmë me një grup të strukturuar kriminal. Dhe drejtësia do të filloj të reflektoj pikrisht kur të ndërtoj akuzat për të gjitha si pjesë e këti grupi të strukturuar kriminal, sepse këshu është nga gjitha provat, nga gjitha dokumentat e provuara botërisht, zyrtarisht, dhe i tani. Asnjëherë nuk është vonë për të reflektuar. Por, e thashë njërë, ndërkohë që jetimet kanë ecur me hapin e breshkës, ne kemi parë, do më thonë që ata vazhdojnë të vjedhin me shpejtësinë e kangurit. Erneta Shevroja, televizioni ABC. Zoti Meta, ju thatë që këto fakte që janë publikuar deri më tani janë vetëm maja e icebergut. Mund të zbuloni diçka më shumë për faktet e reja që do publikoni dhe pozitat e kujt përëndohen më shumë? Dhe një pyetje e dytë për po për juve, sa fati keni vënë SPAK-ut për të reaguar dhe për të reflektuar, si thatë ju, për të ngritur akuzat për këtë aferë? Nuk ju kemi zhgënjur. Kur kemi nxjerr dokumenta dhe kur kam nxjerr unë, se unë nuk nxjerr dokumenta as të falsifikuara, as për të kalu situatën e momentit. Kur i nxjerr, nxjerr edhe u shkoj deri në fund. I kam nxjerr dokumentat për implikimet e ish-ministrit, të mjedisit, të ish-sekretarit e ku di unë me radhë, për cilat ata u proceduan në shumë vones, mbas zgjedhjeve, mbas ju blen zgjedhjet, mbas ju vodhën zgjedhjet, mbas ju bën trato aktivitete kriminale gjatë zgjedhjeve dhe me lekët e qeneratorëve dhe me gjithë personat e lidhur me ta. Dhe pati akuza që si ishin vërtet apo jo. Kemi nxjerrë me numra llogarie, veprime të drejtpërdrejta, të faktuara. U desh i vit, nga që situata përëndohi, plus që duheshin bërë edhe ca vjedhje të tjera dhe duhesh shkrye ideja si kur jap diçka po lëvizë dhe etj etj që u bën ato veprime të sforcuara, cilat janë bërë në marrëveshje bashkëpunim. Siç i bën gjithmonë, që i fut si bedela në to lojra, firmosni ju se jemi ne, se më keni mua, pa mera, pastaj thotë shiko tani do rish pak kohë aty ti sa të shpallim Berishën kështu, sa ti bëjmë atë, sa të bëjmë atë, po pritej çike pritej këtej dhe vazhdojnë ata shtojnë atje për llogari të këtij. Sepse gjithë implikimi këtu është një implikim mbashkëtetror. Nuk është thjesht problemi një ministrie. Nuk është thjesht problemi një bashkie. Se është vetëm bashkia e Tiranës, që është kokë e këmbë brenda. Po, kemi Fierin, kemi Elbasanin, e kështu me radhë. Kemi dhe ministrin e bujësisë si na doli. Sa fermer janë që aplikojnë, që i mashtrojnë, nxjerrin reklamat. Fondet e reja, të i pardit, ministrin e bujësisë, AZBR-ja, jufton, aplikojnë ata shkretët, bëjnë letrat ata seriozisht, kaq aq me kosto, me etj. E gjitha është një lojë, ama po ti jesh i lidhur, ti jesh punonjës si kompanie të qeneratorëve të aplikosh tek i pardi dhe tek AZBR-ja, e ke me një herë, dhe merr me një herë. Pse? Se është shteti dhe nuk është thjesht ministria, që edhe ajo në rastin konkret është një bedele apo drejtoresha e AZBR-s. Është KM-ja në krye të kësaj afere dhe kokap. Kemi shumë gjëra të tjera. Kështu që duhet të keni durim. Ne kemi gjithë durimin dhe gjithë qetësinë dhe gjithë vendosmërinë që të shkojmë aferës së djegësave deri në fund dhe të shkojmë deri në fund. Sepse çdo tolerim është një tradhë kombëtare, sepse në këtë mënyrë ne do të toleronim shkatrimin e shtetit. Do të toleronim dhe do të
pranonim në heshtje bashfajsi në falimentimin e Shqipërisë. Kështu që kjo është histori që do të shkojë deri në fund, me prova, me fakte. Kushdo që do t'i shërbej këtij procesi në mënyrë gjithmonë të ligjshme, të bëjë detyrën e tij, është i mirëpritur, edhe kur vonon. Kushdo pastaj që do të bëhet pjesë e djegësave dhe mendon se kjo afer me disa kurban e bedela do të fashitet edhe do të harrohet, e ka shumë, shumë gabim, do të zgënjet shumë rënd, si që zgënjuen me përfundimet e komisionit hetimor, sepse mas atyre përfundimeve apo jo dolim fakte të reja edhe trondice. Dhe këto fakte do të vazhdojnë, jo vetëm sepse gjithçka është e mirë dokumentuar deri tani, por ne nuk mund të dalim edhe pa i studiuar, pa i krahasuar, t'i paraqesim përpara jush, pra duhet jenë të mirë menduara, por njëkohësisht to vazhdojnë sepse vetë afera vazhdojnë. Për arsye sepse ata të tre që janë në kërkim edhe që janë përfitues, janë pronar formal. Të këti aktiviteti. Reali është KM-ja, sepse pa frymëzimin e ti, pa mbështetjen e ti, pa angazhimin e ti, kjo aferë nuk mund të fillonte kurrë në kurrës, jo më të vazhdoj dhe në këto përmasa ka që katastrofike, ku njerëzit po vuajnë për bukën e gojës dhe ku 2/3 e Shqipërisë, pra mbi 67% e popullsisë, jeton nën kufirin e varfërisë, pra me të ardhura deri në $5 në ditë, ose në kufirin e varfërisë, pra me $5 në ditë, 2/3 e Shqipërisë. Këta i marrin lekët e qytetarëve të Tiranës edhe i çojnë te MM atje në Hollandë. Ndërkohë që marrveshja është që MM do investojë këtu.